Do të qëndrojmë sërish tek shtëpia më e famshme për momentin që është ajo e Big Brother VIP Kosova, e duket se Buci është vendosur pas murit nga publiku, por edhe nga banorët përreth. Se çfarë ka ndodhur e ndjekim në insertin që na informon më me detaj e që ka qenë tepër i komentuar nga ju. Në mbrëmjen e Intekun në shtëpinë e Big Brother VIP Kosova ku organizua darkët e nominuarve, konkurrenti Buci u vendos në siklet nga publiku dhe banorët e tjerë. Një nga pyetjet më provokuese të mbrëmjes kishte të bënte me marrëdhënien dhe perceptimin e tolerancës brenda një formati si Big Brother. Si do ta shihje Santin nga jashtë, po të ishte i dashuri i saj? Ishte pyetja që ju drejtua Bucit, një pyetje që kërkonte një balancim mes besimit dhe xhelozisë. Buci rrëfeu që përderisa do të dakordohej që ajo të futet në një format të tillë, siç është Big Brother, ai do t'i kishte parasysh edhe këtë skenë, kështu që nuk do t'i pengonin. Ndërsa kjo përgjigje ngjalli interes në mes të banorëve, shipja gjithnjë e gatshme për të sfiduar dhe thelluar diskutimet, hodhi në skenë një pyetje më të thellë. A nuk do ta kishte problem që mashkulli tjetër ta shite nga të pasmet, të thoshte se më tundon. Me pak siklet Buci u përgjigj dhe kësaj pyetje duke thënë: "Këto gjëra ndodhin edhe në rrugë. Shikimet e meshkujve si ndalon as jashtë." Këto qëndrime të Bucit zbulojnë një mentalitet të hapur dhe të pjekur në lidhje me dinamikën e formatit Big Brother dhe si ai e përcakton kufit e tolerancës dhe mbështetjes në marrëdhënie. Përndryshe, këtë javë në nominim janë të gjithë banorët e shtëpisë së Big Brother VIP Kosova dhe të premten do të eliminohet ai që do të ketë më pak vota nga të gjithë.